Atëre? Kemi ardhur neve. Jemi dakord, dakord, që se veci avokat, flasim si avokat. Atëre, unë të pyeta. Merë avokat shteti, edhe nuk i dhe dosje, nuk dina zjo, e thotë do të marroj punë. Te mos pak mbaroj. Dhe një pyetje. Dhe një pyetje. Kisha dy pyetje në mënyrë miqësore. Në gjykatë kushtetuese do e çoni? Dhe zoti Berisha mendon paraqitet dy herë në muaj përpara policës gjyqësore? Unë këtu kam marrë me cicinë avokatit dhe thjesht për informacion. Për të informuar dikun çfarë ka ndodhur deri tashti dhe që ne nuk ja kemi futur kot siç thoni ju, keni 4 ditë ju. Që thoni ja kanë fut kod, kanë prish gjyqin. Nuk është në moralin dhe në reputacionin e Berishës të bëhet të gjej kulisa për të zbaritur procedurën. Ajo kushtetut ka trajtuar dhe saj një tajirin dhe Lefter Kokën dhe saj një Berishën kësaj rrave, po jo, kjo nuk dhe të vejati. Pra kush bërë kushtetut, tani se më kujtohet të shprejnë e Berishës, unë jam Sali Berisha o Budalej, tani, apo flasim për Berishën? Ta vëmendje paske ndaj Berishës më... Po jo, mo zotri, është simbol 30 vjeçare shqiptare, mo zotri. Edhe gjithmonë ka qenë simbol i gjoja e burrërisë. Ti e paske ndjekur... Shive qik, a e shef Trumpin, Trumpin në gjykate, shef. Kush është modeli? I një ish lideri të një shteti. Nuk shkeli e religjin atje. Nuk shkeli e religjin atje. Qa thua, mo, Trumpin kam gjithin darë vetëm i shanë. Po, i shanë edhe i quan të gjithë, që e pare gjykojnë që është e ti, dhe pasaj shkon me një këmë në gjykatë. Kush është modeli i qytetarit? Ku jemi këtu? Në epokën e gurit? Në epokën, si gjitha i ishë president, ishë kryeministër, nuk shkon për të paraqitet gjykatë. Shkoni ju, hikni ju, hajdeni ju, e bëni sikur është ai. Ruaj asimetrinë në bisedë. Jo, asimetrinë e ruaj unë. Po, ruaj asimetrinë se ke mbaruar. Ti ndaje, je përfaqësues politik apo përfaqësues juridik i Berishës? Ruaj asimetrinë. A kupton, në qofë se nuk e përbalon do të juridikisht, respektojnë biznikenit. Shiko, këto do ditjet shu, e para së prekin, e dyta së më preksojnë, e treta të lutën prezida, që po bëni hile për të zvaritu procedurën, po bëni njerë. Po bëni pa, dhe nuk është në ndërin e ti që të zvaritës këshu. Po, po, në regu. Nuk është në ndërin e ti. Po flasëm, ja, Trumpi, Sarkozy, Berlusconi, në 88 qështi ka shkuar. Edhe pse i thoshte komuniste, celule kuqe, me një këmë shkon në gjykat. Sepse shtetari është model, është mesaj, është frymëzim. Nuk është që genci, një genci, vjen në jaldëzi, si e kështë emin ajo. Ikën jaldëzi dhe ti thua i bën presion, jo për i dhanë dosjen. Tani kështë të fshiemi. Në moment avokat?